Rritja e sigurisë së digave në kaskadën e Drinit, respektivisht tre hidrocentraleve Vaudejës, Koman dhe Fjers, të cilat të gjitha këto kanë të bëjnë me rajonin Shkodër-Lezhë, vlerësohet si prioritet i dorës së parë nga Korporata Elektroenergjetike Shqiptare. Kjo për ne ka qenë dhe çështje e dorës së parë, thot drejtori i Departamentit të Sigurisë së Digave, Arjan Jovani. Digat në normalitet parashikohen të jenë 100 vjet. Me këto punime që janë bërë, është bërë mundur që të regulohen shumë tregus teknik të tyre, duke filluar që nga ulja e filtrimeve, që nga sistemimi i ujrave të shiut, që nga regulimi i kurorave të digave, të cilat janë kërkesa që dhe ligji për sigurinë e digave kërkon që këto të jenë në parametrat optimal. Dhe unë mund të them sot që këto diga janë të standardeve ndërkombëtare. Projekti i parë investimeve sipas drejtorit Jovani ka konstatuar në këto drejtime kryesore. Investimet kryesore në lidhje sidomos me punimet civile kanë konsistuar rradh part në rehabilitimin e të gjithë digave të kaskadës Drinit dhe konkretisht sot që flasim pas 3 vjetësh kemi të rehabilituar dhe të sistemuar digën e Fjerzës, digën e Komanit, digën e Qyrsaqit dhe të Zadejës dhe aktualisht po punohet sot në digën e 5 të kaskadës që është digë Ragamit, rehabilitimi i cilës përfundon këtë vit. Plani dytë investimeve që është në zbatim përqendrohet në bjefin e poshtëm të digave dhe përmbyll gjithë ciklin që ka të bëjë me rritjen e sigurisë së tyre. Plani dytë i këtyre punimeve për të sistemuar këto është rehabilitimet i themine e bjefit të poshtëm të digave, pra i zonës poshtë digave, të cilat përgjatë 30 viteve janë gryer gjatë procesit të shkarkimit të ujrave dhe kishin nevoja të ngushtme për të rehabilituar dhe për të sistemuar. Dhe konkretisht, sot neve kemi të sistemuar zonën poshtë digës së Zadejës ku ne jemi, zonën poshtë digës së Qyrsaqit, është në proces rehabilitimi i zonës poshtë digës së Komanit dhe digës së Fjersës, të cilat dhe këto investime janë parashikuar që mbarojnë brenda vitit 2018. Drejtori i Departamentit të Sigurisë së Digave Arjan Jovani tha se është bërë edhe testimi teknik i digave të tre hidrocentraleve të kaskadës së Drinit dhe kanë rezultuar në parametrat maksimal për të menaxhuar prurjet ujore gjatë dimrit dhe mënjanimin e përmbytjeve në rajonin Shkodër-Lezhë.